Besarta, mirë se erdhe. Ta dish, je ftuara që mbyll një vit me podcaste, me personazhe dhe histori shumë të dashura për njerëzit, fuqishme shpeshherë. Javës që shkoi, i parafundit, ne folëm për shtëpinë, shtëpinë ku banojmë. Po për mua bënte sens ta mbyllja me shtëpinë ku jetojmë, me shpirtin dhe mendjen. Kështu që një psikoterapiste e shkollës moderne ishte për mua gjetja e dur. Të kërkova pak me qëri, po të gjeta. Shumë faleminderit për ftesën. Ndjehem me të vërtetë shumë krenare dhe privilegjuar që do mbyll një cikël të rëndësishëm. Edhe do flasim pak për gëzimin, për atë vision boards që bëjnë njerëzit, gjithmonë ato planet për të shkuar në palestër, për të bërë gjëra më të mira për veten, për gjetur një punë tjetër. Po le ta nisim me festën? Edhe do doja ta nisim bashkë me ty. Çfarë raporti ka një psikoterapiste me festat? Atëherë, në momentin që një profesionist vendos të punoj me dhimbjen, por dhe me gëzimin, por dhe me emocionet e forta, ne kemi një parim që ne duhet jemi aty ku pjesa më e madhe popullatës nuk është në momentet e festave. Kështu që unë i kam bërë një betim vetes time që pikërisht festat do jenë një nga momentet ku unë do të jap disponueshmërinë. Dhe jo më larg se dje, me datë 31 dhjetor para ditë ka marrë decemi orarin e fundit. Kështu që aty ku të gjithë festojnë, ka personat të cilat nuk e kanë këtë mundësinë e festës, për shumë arsye, dhe prezenca jonë dhe supporti jonë si terapistë është shumë i rëndësishëm. Mos, çfarë ndodh me njerëzit që në datë 31 të gjithë po bëjnë përgatitjet e festës, të darkës, apo të një udhëtimi, ndërkohë dikush vazhdon betejën e brendshme me veten? Fatkeqësisht, jo të gjithë kanë këtë mundësi, por një nga ushtrimet e rëndësishme të këtij momenti, pra të vitit, është pikërisht të shikojmë pak edhe sfidat që ne kemi përjetuar, arritjet tona, rezultatet, vështirësitë që kemi të kaluar. Sepse mbi të gjithash, një problematik apo një vështirësi na jep dhe mundësinë e rritjes. Ti më quajte profesionist ose psikoterapiste moderne, dhe psikoterapia moderne nënvizon shumë rritjen post-traumatike. Çfarë duhet të them me këtë? Jo vetëm pandemia na ka vërtetuar, por shumë situata edhe tragjike na kanë vërtetuar që pasi qendra njerëzore kalon një situatë të vështirë, aktivizohen nga pikpamja neurobiologjike, portonafsi, kapacitete, mënyra këndvështrimit të jetesës, që ndoshta më përpara, nëse nuk do kishte ndodhur kjo situata problematike, nuk do ishin aktivizuar kurrë. Dhe kjo pikërisht quhet rritje mbas një situatë të vështirë apo traumatike. Dhe unë jam psikotraumatologe dhe pikërisht në nënvizimi ose zbulimi këtyre momenteve të rëndësishme në jetë dhe mënyrën se si një individ ka përballur ose te kaluar, mundet pikërisht të kthehet në një kapacitet për të zhvilluar akoma më shumë. Dhe e bukur e qenjes njerëzore është që për te manuale klasifikimeve që sigurisht ne i atashohemi ose sigurisht jemi të kujdesshëm në lidhje edhe me diagnozat. Por gjëja më rëndësishme është që qenia njerëzore si aftësi dhe si kapacitet, si sistem që shkon drejt zgjidhjes, do na mahnisë gjithmonë, do na lë gjithmonë të mrekulluar. Dhe kjo ndodh me ne si profesionistë të shëndetit mendor. Personalisht jam e mahnitur çdo ditë nga njerëzorja. Dhe para pak ditëve isha në Mitrovicë, ndërkohë që ndodhnin konfliktet, dhe ajo që mora me vete nga këto 3 ditë trajnimi në lidhje me traumat dhe me emergjencat, ishte aftësia e kolegëve kosovarë të krajinës së Mitrovicës, që kishin një vetëdijshmëri shumë të lartë për veten dhe për zgjedhjen që ato kishin bërë jetësore, ekzistenciale, që është një zgjedhje jo vetëm personale, por shkonte drejt familjes, që ato kishin vendosur pikërisht për te aftësive që kishin, të rrinin në atë vend, sepse identifikimi i tyre me vendin, me kontekstin, me komunitetin, ishte shumë më i madh se çdo element tjetër rrezikshmërie. Pra, ndërkohë që unë si trajnere isha në kontakt me ndjesinë e pasigurisë, ndërkohë që dëgjonim, le të themi, zhurmat ose konfliktet, ato kishin mësuar ndër vite një vetë modulim dhe një vetë menaxhim të ndjesisë së pasigurisë. Unë mendoj se ne si popull të Shqipërisë, shqipfolës, të krahinave tona,
e kemi një tolerancë pak më të lartë në lidhje me pasigurinë. Kjo jo gjithmonë është një element pozitiv, sepse shpesh herë, këtu hy pak në aspekte teknike, kortizoli i ulët, kortizoli është hormoni i stresit që aktivizohet në një situatë stresuese. Nëse ne kemi nivele më të ulta të kortizolit, do të thotë që ne nuk po reagojmë në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe shpesh herë kjo na lën në një gjendje pak pasiviteti. Çfarë ka shkaktuar këtë kortizol të ulët tek ne? Si adëna, si shoqëri, si kontekst social dhe kulturor, edhe historik? Stresi i vazhdueshëm kërkon që ti të kesh një përballje të menjëhershme. Unë mendoj që ne kemi gjetur strategji adaptive. Ajo që në gjuhën e shëndetit mendor quhet reziliencë, pra kapaciteti që një situatë ose shumë situata të vështira nuk të thyejn ty si individ, por në të kundërtën të bëjnë që ti të adaptohesh në situata të tjera akoma më të vështira. Ama e bukur shumë që jemi të fortë. Kjo më pëlqen. Kjo është një nga karakteristikat që unë si ish emigrante e thoja me shumë krenari. Ku ke qenë emigrante? Kam qenë 22 vite në Itali. Në çfarë vendi? Në Piemonte të Italisë. E si është përvoja me Italinë? Shumë pozitive. Është pjesë e identitetit tim. Unë jam një nga ato emigrantët e gjeneratës së dytë që ka bërë një punë shumë të fortë me identitetin, sepse nuk mund të them që jam 100% e ndje vetën shqiptare, por asë 100% italiane. Po, pak më parë the që ne kemi atë dhuntin për të adaptuar, i adaptuar. Pikërisht, dhe... Qëfar mësove nga italianët? Se duke njërës të lumë durat atë qeshur. Mësova shumë gjëra, por mbi gjitha një nga elementet që nuk mund t'ja mohoj Italisë, është kapaciteti për të ndënjur dhe për të shijuar të bukurën. Kështu thot dhe George Clooney, italianët më mësuan të jetoj nga dalë, të pi një gotë verë. Kur flasë për të bukurën, nuk flasë për estetikisht të bukurën, por për të bukurën e gjdo qasti, gjdo momenti, gjdo shije, gjdo shqise. Dhe një nga aspektet njerëzore që në ndihmojnë zakonisht që ne të jemi në kontakt me vete, jam pikërisht kapaciteti për të ndënjur këtu dhe tani dhe për të shijuar që. Ja, si që po e shijojmë në bashkë. Po, është e vërtet. Edhe kjo është një temë, temat përgjithsisht që lidhen me njeriu, me mendjen dhe me shpirtin, janë temat më të dashura, jo vetëm për mua, por për gjithë njerëzit tani, për fat të mirë. Për fat të mirë, njerëzit ka nevojë dhe për këtë arsye desha që në fund vit të flasim për njeriu. Është shumë bukur të flasësh për Zotin. Vjet intervista e fundit ka qenë marrë që peshvin Arjan Dode, por si vjet thash njeriu. Me festat, përse disa njerëz besarta kanë raport shumë të mirë, me zi presin, postojnë vetëm për Krishtlindje dhe për vitin e ri, vende më borë, disa të tjerë me zi presin, i jep një gjendje ankthi. Ka të bëjë me faktin se në çfarë faze të jetës ndodhesh? Jo vetëm, ne kemi një prirje si që një njerëzore që të kërkojmë kontaktin, bashkëpunimin, grupin, komunitetin, sepse vjen nga sistemi jo neurobiologjik i zhvillimit të species që njës njerëzore, sepse është një koncept i theluar në gjenetikën tonë, që aty ku ka një grup bashkëpunues, aty rezursat janë më të thjeshta për të aksesuar, dhe mbi të gjitha ndjesia sigurisë është më e fort nga rrezikshmërit rreth e përqark. Aty ku kjo ndjesi mungon, automatikisht rritet nivelli ankthit, sepse nivelli i sigurisë bëhet më i lartë. Kulturalisht, festat na kërkojnë që ne të përballemi me këtë ndjesi shumë të se dhe shumë arkaike, shumë të hershme. Gjithashtu, festat na ballafaqojnë me afeksionet, me marrëdhëniet tona. Dhe konfliktet më të mëdha ndodhin në festat. Qoftë flas për konflikte bashkëshortore ose familjare. Dhe ka disa persona ku tema qendrore e patkesisht e patologjisë ose vështirësive janë pikërisht marrëdhëniet. Dhe kështu që kur hikin pra 28-29 nëntori, që aty fillojnë dhe kanë një ullje të humorit të tyre dhe një aktivizim të gjendjes së ankthit. Shpesh herë të jemi në kontakt dhe ta kuptojmë dhe t'ia themi vetes nga buron e gjithë kjo, shpesh herë është dhe lehtësuese. Dhe mos harrojmë pastaj që elementi marketingut e ka
aktivizuar në nivele ekstreme këtë çështje. Pra, duhet të jemi të gjithë të lumtur, duhet të jemi të gjithë të përgatitur, duhet ngjyra e kuqe, ngjyra e sherrë duhet të kem predominancë etj. Etj. Dhe individët të cilët nuk arrin dot të jenë në këtë ritëm, ndjehen pak mangut, sikur diçka mungon. Shpeshherë të rikthehemi tek gjërat më të vërtetë rëndësishme për ne, që nuk është numri i pjatancave apo sasia e dhuratave, por është rëndësia për të ndarë, le të themi, këto momente bashk, ose për të shkruar një letër, gjë që njerëzit e kanë harruar, mundet të ndihmojë që të çlirohen, le të themi, afeksione ose emocione të kristalizuara ose të bllokuara të qenit. Nëse shkruaj një SMS të gjatë apo një shënim në notes, do e zëvendësonte letrën, duhet patjetër letra kur thua të shkruaj një letër apo të hedh mendimet diku? Nuk e kam vetëm unë për zemër letrën, por tek letra aktivizon dy mekanizme ose edhe tre shumë të rëndësishme. E para është qisore, është prekja e diçka e ku unë hedh mendimet e mia, kështu që bëj një sforcë pak më të madhe. Ndërkohë që unë hedh mendimet e mia, i kërkoj trurit tim që të organizoj mendimet në një mënyrë më koherente. Kështu që gja është terapeutike. Plus pastaj aktiviteti i shkrimit kërkon një koordinim sy motorik, por mbi të gjitha fjalët fiksohen në kujtesën tonë shumë fortësisht. Edhe për personin që e merr letrën, mban mend që para disa viteve i hedhin parfum letrës, është sepse aktivizonin shqisën e nuhatjes dhe mbanin lidhur marrëdhënien edhe nëpërmjet shqisës së nuhatjes. Unë në fakt e vogël doja shumë aromat e revistave. Mm-hmm. Fletët e revistave gjithmonë më kanë pëlqyer. Sepse janë sa më pak të ngjyrosen dhe aq më shumë të vinë era pem, aq më shumë janë të grota për ne si qenie njerëzore. E megjithatë e pranoj besarta, unë nuk di sa kohë kam që nuk shkruaj, nuk mbaj një blog dhe nuk hedh shënime, gjithçka e bëj në notes, në telefon. E kuptoj që kjo mund t'ma japi një dozë mund të ulët kortizoli. Duhet ta kem. Momenti i duhur. Mund të, nëse për ty ndjesia ka qenë pozitive, ti mund të riaktivizosh, le të themi, neurotransmetitorët e humorit pozitiv. Nëse rikthesh një ndjesie të vjetër pozitive. Dhe pse jo, ky dhjetor mund të jetë një moment, një fillim i ri. Këtë ju këshillon edhe pacientëve, njerëzve që vinë dhe këshillohen edhe me datë 31? Le të themi që nuk kemi këshilla standarde. E kuptoj. Por, çdo kush është ndryshe, është unik. Një mënyrë shumë e mirë për të ndaluar pak të vetja, është për të bërë atë bilancin. Pra, ne fillojmë çdo vit me objektiva të reja. Ndonjëherë është mirë të ndalojmë dhe të shikojmë cilat kanë qenë objektivat që kemi arritur, cilat kanë qenë objektivat të vështirë për ne për t'i realizuar, cilat mund kanë qenë çështjet që në një lloj mënyre na është dashur të devijojmë, ose që nuk i kemi arritur për shumë vështirë arsyesh. Kjo na orienton dhe na ndihmon të kuptojmë që jo gjithçka është nën kontrollin tonë. Sepse iluzioni dhe tendenca e personave që për shembull përjetojnë ankth është që duhet të kenë gjithçka nën kontroll. Por kjo fatkeqësisht nuk është e mundur, do ishte shumë mirë të ishte kështu, por nuk mundet të jetë kështu sepse konteksti ku jetojmë, marrëdhëniet tona, realiteti i punës, situatat sociale na kërkojnë edhe momente ku ne nuk e kemi këtë kontroll. Dhe ne duhet të dimë të notojmë në ujëra të cilat jo gjithmonë janë të njohura. Por nëse ne dimë një stil të mirë noti, është shumë e thjeshtë mundësia për t'i mbijetuar edhe një dallgë. E kështu që të njoh stilin tim të menaxhimit të situatave, të arritjes së objektiveve, më jep mundësinë që unë të orientohem në të ardhmen dhe të identifikoj çështjet që më duhet akoma të zhvilloj akoma më mirë. Kështu që unë këtë këshilloj në këtë moment, një nga ushtrimet, le të themi. Njerëzit kanë tendencë të ikin vetes, të mos notojnë, pra të ikin dallgës së tyre dhe të merren me gjërat e të tjerëve më së shumti, të mos flasin për veten. Pse është kaq e vështirë të flasësh me veten tënde dhe ta duash veten tënde? Pavarësisht se e themin, do forcë ta duash veten. Këtu pastaj mundet, nëse ti ke kohë, kam shumë kohë. Shumë gjatë, sepse ky është një kapacitet. Është një kapacitet njerëzor i cili përfitohet mbi së gjithash nga ambienti ku unë jam rritur. Pra, kemi aspekte gjenetike që ne na orientojnë të jemi më të fokusuar tek vetja dhe ta duam veten tonë.
ka aspekte të temperamentit ton. Pra ne lindim vim në këtë botë me një temperament që është pak si njolla digjitale, është unike e jona. Po pastaj ambienti ku ne jetojmë ka aftësinë dhe fuqinë. Këtë na thon neuroshkencët afektive në 30 vitet e fundit. Para 30 viteve u mendonte se gjenetika kishte rolin kryesor, në 30 vitet e fundit neuroshkencët afektive na thon që është ambienti ai i cili gdhën dhe ndryshon formën fillestare. Kjo është një lajm jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm dhe pozitiv, sepse ne mund të ndihmojmë prindërit të jenë më të orientuar dhe të ndihmojmë fëmijët e tyre, por njëkohësisht aq dhe i rrezikshëm, sepse jo gjithmonë kemi mundësinë të ndërhyjmë tek, le të themi, grupet vulnerabël. Ajo që unë i them çdo personi që më kërkon ndihmë ose që është në kontakt me mua, sepse jo të gjithë e dinë, është që ne si qenie njerëzore kemi një sistem i cili quhet sistemi adaptiv i informacionave. Çfarë është ky sistemi? Ky sistemi, dhe për këtë e di që do vi një buzëqeshje shumë e fortë nga ana jote, mbasi do ta them, ne kemi kapacitetin gjenetik për të orientuar gjithmonë drejt shërimit. Fantastike. Kjo është një lajm shumë i mirë, sepse kjo do të thotë që ky sistem është brenda nesh dhe ne mundemi që ta riaktivizojmë në çdo moment. Pra nuk është e kot, nuk ka dal kot ajo që njeriu është doktor i vetes. Pikërisht. Duket popullore, po ka diçka aty brenda. Është doktor i vetes, por është një doktor i cili duhet udhëhequr, duhet ndihmuar, duhet bashkëpunuar. Orientuar. Absolutisht. Pse? Ky sistemi që është gjenetikisht i orientuar për të gjetur një rrugëzgjidhje, pra imagjinojmë që detyra le të themi sistemit nervor qendror tonit është bëj gjithçka që besarta ose mira të mbijetojnë. Bëj gjithçka të mundshme. Kur them gjithçka dhe personat më prezantojnë me simptoma, i them, "Ky është çmimi që ke paguar për të arritur deri këtu." Tani do shikojmë se ku ka filluar, pra ku është zëna filla dhe rënja e problemit të vërtet, sepse fakti që ti prezentosh me simptoma nuk do të thotë që problemi janë simptomat, por është çmimi që truri jot ka paguar për të arritur këtu në këtë formë. Dhe ajo që duhet të nënlizoj është që ngjarjet e vështira në jetën tonë, ngjarje traumatike, e bllokojnë këtë sistemin përkohësisht. Dhe një mënyrë shumë e mirë për ta riaktivizuar mund të jetë stili i jetesës, mbi së gjithash, por psikoterapia kjo është pika e fuqishme e psikoterapisë. Besarta, unë jam shumë kurioze për terapinë që ju jeni e vetmja në Shqipëri e licencuar, për terapinë me sy që po, shëron traumat. Më zhduku shumë interesante kërë e kam dëgjuar. Të ripërcaktoj që unë jam presidentja shoqatës EMDR Albania, një shoqate cila është pjesë e grupit ndërkombëtar europian. Ne jemi tashmë 40 shtete në Europë, por jo vetëm, jemi në të gjitha kontinentet faktikisht, pjesë e aleancës ndërkombëtare planetare. Dhe pika e fortë e terapisë tonë është që është e bazuar shkencërisht. Pra, është një terapi e cila ka vërtetuar që ekzistencën e këtij sistemi drejtshërimit dhe ka vërtetuar dhe OBSH-ja e ka cilësuar si terapia, psikoterapia më efektive përsa i përket traumave. Kështu që kjo është arsye pse unë kam ardhur në Shqipëri faktikisht, sepse mbas një turi Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, vura re që kur bëhesh fjalë për traumat, njerëzit largoheshin pak. Dhe pse jo të krijoja një vend të sigurt, një shtëpi, ku kolegët psikolog dhe mjek mund të vinin të trajnonin në këtë. Unë jam e vetmja trajnere në Shqipëri. Dhe pika e fortë e terapisë tonë, që e bën shumë ndryshe nga çdo terapi tjetër, është që në një nga 8 fazat e protokollit, përdor lëvizjet okulare. Dhe lëvizjet okulare, kur personat e dëgjojnë për herë të partë, që ditën për dhe trëmben pak. Në realitet, unë i them, jam shumë e sinqert me personat që më kërkojnë ndihmë dhe them, mjafton të rikujtosh që nëse ke parë ndonjë film ose ke parë një familjar, që gjatë gjumit ekziston një fazë, faza REM, ku ne i lëvizim syt në mënyrë të shpejtë ndërkohë që flejmë gjumë.
Dhe kjo ndodh për një arsye shumë konkrete, sepse falet të sistemit që është orientuar drejt shërimit, truri jon për të asimiluar informacionet që ka përjetuar gjatë ditës, i duhet nëpërmjet pikërisht kampit okular të lëviz këto informacione nga një anë anën tjetër të trurit. Kështu që lëvizjet okulare janë shumë të natyrshme për ne si qenie njerëzore. Dhe duke nisur pikërisht nga sistemi jonë nervor qendror, ne reaktivizojmë nëpërmjet lëvizjeve okulare pikërisht nga ai moment ku ky sistem është bllokuar në të kaluarën tonë para 20 viteve, 30 viteve apo 5 viteve kur na ka ndodhur një ngjarje traumatike. Besarta, flitet shpesh për tre neurotransmetuesit e famshëm, që janë, si të themi, përgjegjës për gëzimin tonë, që na mbajnë ne të motivuar, me adrenalin, të dashuruar, me jetën, serotonina, dopamina dhe oksitocina. Tani, ku dalojnë këta të tre dhe si është mirë që ti kemi që të tre? Ne, le të themi, nuk kemi asnjëherë përgjigje absolute. Jemi gjatë gjithë kohës në kërkim të përgjigjeve funksionale për të qenë në ndihmë të personave. Por, në lidhje me këto neurotransmetitorët, ajo që unë duhet të nënvizoj, është që shumë rëndësishëm stili jetesës. Ne si sot në shoqërinë tonë, jemi më të prirur të jemi të kujdesshëm për higjienën tonë dentare, ja pse edhe publicitetet fluori, pasta le të themi me karbon apo ose le të themi pasta amerikane apo zviceriane apo dhëmbët e fortë finlandeze dhe tjerë e tjerë, bëhet shumë publicitet higjienës tonë dentare, por jo higjienës tonë mendore. Për ne është shumë e qartë, si sot një kolegu im italian, që ne në momentin që kemi një portokall të vyshkur ose të prishur, të nuhasim dhe nuk e ham atë, sepse normalisht do e bën të keq. Por sa mendime negative ne bluajmë çdo ditë në jetën tonë. Edhe i tresim. Dëgjohet shpesh edhe në rrjetet sociale për psikovampirët, për mendimet e dëmshme etj. To janë të gjitha mënyra të ndryshme, sepse secili ka qasjen e tij dhe mënyrën për të orientuar personat që të identifikojnë ato situata ose ato marrëdhënie të cilat janë toksike, jo vetëm për emocionet e tyre, por mbi të gjitha për trupin dhe për organizmin. Kur flasim emocione, flasim për trupin. Ne nuk jemi të shkoputur, pra mendimet nuk jetojnë në një planet tjetër dhe emocionet në një planet tjetër. Banojnë në trupin tonë. Bashk jetojnë dhe banojnë në trupin tonë dhe janë në gjendje pikërisht të aktivizojnë, le të themi, patologji të mirëfillta ose gjendje të shqetësimeve, qoftë nga problematikat gastrointestinale, qoftë nga problematikat këtu që kanë të bëjnë me qarkullimin e gjakut, diabeti tipit B. Pra sot le të themi një shkencë që quhet neuropsikoendokrinohimunologjia, na vërteton gjithmonë më shumë që stresi kronik dhe i vazhdueshëm, pra i akumuluar ndër vite, ka fuqinë të gjeneroj një përgjigje të sistemit tonë, le të themi trupor, që fatkesisht ne vetë gjenerojmë nga brënda. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm që ne të identifikojmë ato situatat të cilat janë të dëmshme me ne. Dhe këtu pas të e qëndronë vështirësia gjithë që një njerëzore. Pikërisht në momentet më të vështira të marri vendime për vetën, individualisht dhe për shëndetin individual. Nga ta kuptoj dikush për shëmbull që është një marrëdhënie pune toksike, që nuk duhet vazhdoj më të këmgull, se ne themi shpesh dhe me të drejt që duhet këmgullim, nuk duhet dorëzojmë shpejt. Po ka një kufi ajo këmgullja, kur mund të kthehet në bumerang, të kthehet kundër. Qofte në një punë, por edhe në një raport, në një martesë, në një lidhje dashurie, edhe me një familjar, ndonjëherë edhe dikush nga familja jote ta bënë një farfor me jetën disi toksike. Atëherë, sigurisht që në punë, elementet janë shumë më të qarta se sa sigurisht në marrëdhëniet afektive, sepse në punë, individi ka shumë të qartë aftësitë dhe kapacitetet që ka, dhe mbi të gjitha është një marrëdhënie shkëmbimi. Aty ku bie motivimi për të shkuar dhe për të zgjuar çdo ditë për të shkuar në punë, aty ku ne nuk identifikohemi me tipologjinë e punës dhe shërbimit që ofrojmë,
aty ku ndjesit janë inat, mlef, urrejtje, mërzi, trishtim, frik. Mungesë mirënjohje është problemi. Dhe e gjitha kjo pastaj ndikon në pjesën tjetër të jetesës së individit dhe individi fillon të ndjejë le të themi ankth në përballjen e marrëdhënieve në punë ose sistemit të punës, do të thotë që ka diçka që nuk shkon. Dhe bëjmë kujdes se jo gjithmonë buron brenda nesh vështirësia. Shpesh herë është mjedisi në punë që na rrethon, i cili nuk përshtatet me aftësitë tona. A ka raste kur duhet parë edhe tek vetja kjo? Dhe besoj që po, që mund të gjejmë një balans dhe në një punë që po na lodh edhe po na mërzit pak, të gjejmë mënyrën që nëse s'kemi një pun tjetër dhe ajo është e domosdoshme, të qëndrojmë aty po duke ri para, po moderuar sjelljen tonë. Sa mund të ndikoj një sjellje e re në një bashkëtesë më të mirë? Atëherë, ka elemente të një personaliteti që përsëritet, pra përveç për te punës, janë elemente të cilat përsëritet në marrëdhënie, në familje, në shoqëri, në punë të tjera. E atër, individu duhet filloj të reflektoj pak, sepse nëse ndodhin po të njëjtat çështje dhe janë të përsëritura, do të thotë që jam unë që kam marrë me vete këtë mënyrë të përballurit. Dhe ndoshta kjo mënyrë nuk është dash shumë funksionale. Dhe këtu atër unë duhet filloj të reflektoj dhe të rishikoj pak mekanizmat e mi, sepse ndoshta nuk është më çështje ekskluzivisht e mjedisit, por është përputhja e mjedisit me aftësitë e mia që gjeneron një gjendje pak, le të themi, më të ngarkuar. Dhe në këtë rast është e këshillueshme që personi të ndalojë dhe të reflektojë tek aspektet që mundet fillohet nga gjërat pak më bazike, më të vogla dhe dal ngadalë të bëjë ndryshime më të mëdha. Besarda, ka çdo shoqëri ka paternet e veta, ka vetitë e veta. Ti ke jetuar 22 vite në Itali dhe jemi dy shoqëri të ngjashme po dhe të ndryshme, se secili ka atë historikun e vet kulturor dhe social. Çfarë janë disa paternet shoqërisë tonë që le të themi mund të na e bëjnë jetën pak më të vështirë? Mm-hmm. Pra, cilat janë paternet që shqiptarëve ua bëjnë jetën e vështirë? Një nga elementet që kam vënë re dhe mendoj nëse ne nuk procedojmë drejt një ndryshimi do nga dalsoj progresin ton si komunitet, është tendenca e involucionit, pra e kundërta e evolucionit të individit. Çfarë duhet të them me këtë? Tendenca jonë, si individ, është që t'i bëjmë gjërat brënda ati rrethit ton të besimit, dhe tendenca e gjeneratave të mëparshme është që të mbajnë të lidhur fëmijët e tyre. Flas këtu për sistemet familjare, kur flas për involucion. Pra, shumë e rrallë që të gjejmë prindër të cilët orientojnë, shtynë drejt zhvillimit personal, individualitetit, pavarësisë dhe shprehjes maksimale të aftësive dhe kapaciteteve. Në pjesën më të madhe të popullatës, unë perceptoj një tendencë për të mbajtur afër fëmijët, një shembull shumë banal, por kemi prind relativisht të rinë moshë që investojnë shumë fort që nga klasa e parë në shkolla që kushtojnë me shifra maramëndëse, dhe gjithashtu për në vjeçarën apo për gjimnazin, dhe kur vjen momenti për fakultetin, i orientojnë drejt fakulteteve jashtë shtetit, por me kërkesën implicite që të rikthehen dhe të punojnë tek biznesi familjar. Kjo është shumë e dëmshme, sepse kjo nënvizon faktin që ti je peng si qenie njerëzore, si individ, i një sistemi, që gjithsesi ti do sakrifikosh dhe do vazhdosh të sakrifikosh jo vetëm kur ti je i mitur, por gjatë gjithë jetës tënde. Dhe kjo mban pikërisht në një involucion, pra në një mekanizm që nuk na lejon zhvillimin. E, po bota po e gjykon shumë Megan dhe Harryn që iku nga gjiri familjes. Gjykimet do vinë gjithmonë, të parët që do orientohen drejt një shkëputje, mjafton që kemi familjarët që kanë gjithmonë dikë që ka tendencën të ikë, ashtu si kanë gjithmonë dikë tendencën që të mbajë të gjithë peshën e familjes, jo vetëm ekonomikisht, flas dhe afektivisht, por në fund të çdo mbrëmje, ne hesapet i lajmë me pavedien dhe vetëdijshmërinë tonë. Dhe
çmimi i lumturisë tonë është diçka që gjithmonë nuk na bën asnjëri skont, do paguajmë gjithmonë faturën ne. Dhe fatura që ne do paguajmë automatikisht në evolucionin e species do bie edhe gjenetikisht tek fëmijët. Me që të kam këtu, çfarë mendon për sulmin dhe urrejtjen që po kanalizohet drejt çiftit famshëm? U mendoj që secili duhet të jetë përgjegjës për zgjedhjet që bën dhe për lumturinë e tij. Çdo element tjetër peshe, shpeshherë ndodh që duhet të mbajmë lart idealin e diçka që as nuk e njohim, as nuk e kemi prekur. Dhe ideale ndonjëherë janë dhe tre breznore që vijnë nga brezat e mëparshëm dhe duhet vazhdojmë të mbajmë. Jete qetë apo jete lumtur? Mund bashkëtojmë bashkë qetësia dhe lumturia. Nuk di nëse ishte sociolog, po një tip studiuesi besoi që thoshte bold fat të ndajemi nga teknologjia sepse nuk do të ndajemi dot nga interneti dhe nga apet e ndryshme dhe rjetet sociale, thjesht duhet përshtatemi me ta. Me ta. Unë i bashkohem, unë mbaj mend që isha më e re në 2008, 2009, 2010 që kam kryer një ulumtim për atë që sot quhet sexting, e kam bërë në Itali. Dhe isha shumë e merakosur për mënyrën se si adoleshentët kishin filluar të orientoheshin në marrëdhëniet e tyre sociale ose afektive. Sot nuk jam dhaq shumë e merakosur, me kuptimin që sigurisht që elementi rrezikshmërisë tek bota virtuale është shumë prezent dhe ne nuk duhet të bëjmë sikur nuk ekziston kjo rrezikshmëri, por ndryshe nga shumë vite më përpara, unë mendoj që të rinë sot marrin atë dozën e informacionit nëpërmjet teknologjisë. Në një lloj mënyre të lindurit digital janë brumosur me teknologjinë. Ne jemi ne ato që jemi emigrantët digital, sepse kemi jetuar, le të themi, në një periudhë ku nuk ekzistonte teknologjia, që duhet të krijojmë linqet, urat lidhse për të kuptuar këtë botë, këtë realitet. Është shumë vërtet e the shumë bukur. Ne jemi emigrant digital, ata kanë mbaruar të gjithë, kanë lindur me universitetin e TikTokut dhe të Facebookut. E kanë diplomën, ashtu kanë lindur. Sa lindje, gjëja e parë që kam parë, ndoshta mbas ginekologut, është një ekran që në një lloj mënyre i merr në çastet e para të jetës. Kjo është një gjë shumë e bukur sepse do kenë mundësi të shikojnë. E kujtojnë thua? Ne kemi gjenetikisht të programuar në kujtesën tonë autobiografike. Nuk e mbajmë mend, por e kemi si ndjesi. Është si njëta, është si ndjesi. Ata din diçka në këtë kuptim e kisha dhe unë. Losur në trupin tonë. Ajo që mendoj për çështjen digjitale është që është e pashmangshme, por diçka që nuk e njohim, nëse ne i distancohemi, e mbajmë larg, do na kthehet gjithmonë si bumerang në një moment. Kështu që është më mirë që ne të fillojmë ta njohim dhe mos ta shikojmë si armik. Është jo vetëm brezi i ri, por janë gjithë brezat tashmë të afektuar nga interneti, nga rjetet sociale dhe sidomos nga marketimi i perfeksionit, besarta. Një botë që perfeksionin e ka kthyer në qëllimin e vërtet të jetës. Që deri diku nuk është e keqe, se nuk është bukur është ti kesh të gjitha dhe ti jesh mirë. Po ku fillon dhe bëhet e rrezikshme? Perfeksioni është kontrata me palumturinë e brendshme. Pra, në momentin që unë i vendos vetes time disa kritere për qëshmërie, ose arritje, ose objektivash, unë kam, fatkesish, kam rënë në Gratskën, ku është bota jashtme që më definon mua si qenie njerëzore. Dhe humb pastaj përgjithmonë kontaktin me vlerat e vërteta dhe me nevojat e mia reale në lidhje me atë që unë dëshiroj të jem. Dhe humbja e këtij kontaktit gjeneron pastaj simptomatologjinë. Simptomatologjia më e shpesht pra e dekadës tonë është ankthi. Ankthi që në realitet është një përgjigje fiziologjike natyrale, i ka shërbyer të parëve tanë të aktivizonin sistemin të mbijetorin e ikjes në situata rrezikshmërie. Ajo që ne dim sot është që nëse në vitet 50 në Amerikë kur bënin hulumtimet mbi ankthin, le të themi individët që kishin patologji të rënda, kishin nivelet ankthi pra të rëndësishme, sot ajo që ne dim nëse ne marrim studentët dhe i vlerësojmë nivelin e ankthit, kanë të njëjtat vlera ankthi me individët që kishin një patologji mendore në vitet 50. Çfarë do të thotë kjo që të jemi të gjithë të sumur mendor? Jo.
Kjo do të thotë që aktivizimi i ankthit po ndodh fatkeqësisht edhe me çështje që nuk kanë të bëjnë me rrezikshmërinë e vërtetë. Pra, kur thash që piramida e nevojave ka filluar të ndryshojë pak, ku e para sigurisht është nevoja për të mbijetuar dhe pastaj vijnë nevojat e tjera, sot, do më thënë, ka individ të cilët nevojën e uris e lën me njanë dhe është shumë e rëndësishme të dukurit, të qenurit i kreur, të qenurit i veshur, të qenurit në një lloj mënyre i pashëm ose i pëlqyeshëm nga ana tjetër. Kjo është e rrezikshme sepse në momentin që ky nivel i ankthit bëhet rutina ime, bëhet një gjë që unë ndjej në lëkurën time çdo ditë, transformohet pastaj në një çrregullim të ankthit dhe shpesh herë ajo që ndodh bashkë me çrregullimin e ankthit pastaj vjen dhe një ndjesi për veten që nuk është shumë pozitive, që zakonisht janë çrregullimet e humorit këtu përfshirë dhe depresioni. Tani unë nuk dua të pikërisht në këtë periudhë të vitit të induktoj mendime drejt vetes në një mënyrë që na bëjnë të friksohemi. Por, mesajë që zakonisht jap është nga ka buruar, nga kur zana fila, kur ka nisur e gjithë kjo, sepse ka gjithmonë një moment të rëndësishëm në jetë, dhe mbi gjitha ka gjithmonë një faktor që ne i quajmë përshpejtues. Gjendet kolaj? Gjendet shpejt? Gjendet shumë shpejt nëse ne fokusohemi tek ndjesitë e trupit. Trupi nuk gënjen asnjëherë. Mendja jonë shumë e aftë të trilloj dhe të krijoj përgjigje. Si e tregon trupi, si e thatë? Trupi, ajo që ne quajmë jo verbalja, trupi është teatri i së vërtetës. Është aty ku me të vërtet kufiri që është lëkura jonë, është kufiri jonë që ndan botën e brendshme me botën e jashtme, ku që nga lëkura që tek lëvizje, tek mimika, tek postura jonë, tek distanca që ne kemi, trupi fillon ta vuaj situatën. Dhe mbi të gjitha, sot ne kemi nivele somatizimi, pra kemi nivele të dhimbjeve dhe të shqetësimeve trupore, të cilat, nëse jemi pak më të kujdesshëm, dhe kjo është një, le themi, për mjekët më shumë, në vend që t'i bombardojmë me ilaçe, që në fillim, nga 7 minuta që është mesatarja i një interviste mjekësore, të kalojmë në 10 minuta dhe të pyesim pak më gjatë, dhe t'i edukojmë që t'jenë më të kujdesshëm për trupin e tyre. Por trupi është teatri i së vërtetës dhe unë këtë e shikoj për shembull kur trajtoj çiftet në aspektin e seksualitetit. 90% të disfunksioneve seksuale vijnë nga konfliktet brenda marrëdhënies dhe një pjesë e vogël vijnë nga konfliktet individuale. Pra, është diçka që personi e ka pasur më përpara dhe e sjell në çift. Por pjesa më e madhe e çrregullimeve seksuale vinë si pasoj e konflikteve shpesherë dhe të pashprehura në me njëri tjetër. Sa mirë që vinë? Është shumë mirë që vinë në përmjet trupit, sepse është një mënyrë shumë direkte, por është mirë për personat që dinë të dëgjojnë trupin. Besarta, do doja ta dija në fakt, vinë më shumë çiftet për të zgjidhur disfunksionet seksuale, për çështjen e marrëdhënieve seksuale, asensën e tyre, mungesën e tyre, apo vinë se duan të zgjidhin problemin e marrëdhënies së tyre në çift si komunikim? Çfarë i shqetëson më shumë? Në realitet, ndodhin të dy aspekte. O mund të vinë nga një simptomatologji, le të themi, psikoseksuale, fizike, ose vinë pikërisht sepse kanë kuptuar në etapat e evolucionit të një çifti që janë disa, që kanë ngecur në një mekanizëm, ose fatkeqësisht shpeshher vinë edhe pas një tradhtie. Dhe kështu që duhet të marrin një vendim dhe mënyrën se si ato të vazhdojnë marrëdhënien e tyre ose ta ndalojnë marrëdhënien e tyre. Janë festat një mënyrë për t'u pajtuar ose për t'u ndarë? Pra, kemi po, edhe ajo mund të jetë e mirë nëse është kemi le të themi mekanizma të ndryshme. Ajo që vëre është që tentojnë të bashkohen, por janari është një muaj shumë delikat, edhe nga kjo këndvështrim. Nuk mund të them, mos them të vërtetën. Po në fakt, janari është problem për gjithë. Ju duke të gjithëve shumë i gjatë, rikthehen mbledhjet, rikthehen projektet e punës. Edhe ka shumë ekonomike është e rëndësishme. Parat janë shpenzuar pak me festat. Si ta përballojnë njerëzit janarit?
Nëse bëjmë këtë punën në dhjetor, pra para prakisht okay. të bilancimit të nevojave, janari vjen pak më i butë. Faktikisht, unë sugjeroj që kush e ka mundësi dhe në përmjet punës, që ultimet i bëjnë në janar. Po, në fakt. Edhe sepse kemi çështjen e marketingut të San Valentinos që vjen shumë shpejt, vjen që në ditët e para të shkurtit. Akoma e festojnë Shën Valentinin. Akoma, nuk ka që ndor. Le të themi një nga elementet e konflikteve mund të jetë edhe dhurata ose mënyra e. Në fakt dashuria është çdo ditë dhe raportet tona me veten tonë, me punën, me dashurin, me bashortin, me familjen janë çdo ditë. Kështu që edhe në një ditë pa datë pa një datë të caktuar që tjetë fest, njeri ju mund të bëjë gjëra të bukura. Po lexoja profesor Yuval Hararin, besoje një, sigurisht, dhe kishte shkaktuar sigurisht komente në rrjetë me një nga thënjet e tit fundit që nuk është pushteti, nuk është paraja, nuk është suksesi ai që u asjel lumturin, do të u asjel vetëm vetja juaj dhe një ekuilibër i brëndshëm. Po ato tre të parat janë të rëndësishme dhe për këtë ekuilibrin ama. Atëherë, ajo që vëre zakonisht është që pikërisht personat që kanë luftuar dhe sakrifikuar kaq shumë për t'i arritur, vinë një moment që kanë një rënje të konsiderueshme. Kjo ndodh pikërisht për atë mekanizmin që folëm pak më përpara, kur ne termometrin e lumturisë tonë e vendosim jashtë nesh. Pra, lejojmë që familja, konteksti, pozicioni jonë social, pozicioni jonë në punë, të determinojmë pra atë që ne jemi. Dhe kur kjo ndodh, do të thotë që për një kohë të konsiderueshme, ne kemi humbur kontaktin me veten. Ajo që duket aktivizon edhe oksitocinën, që është dhe një nga neurotransmetorët shumë të rëndësishëm, sidomos në momentin kur ne biem në dashuri ose në momentin kur nëna lind një fëmijë etj. Në fazat e para të gjithdhënies, prodhimi aktivizohet në pasqyrim, fal edhe neuroneve pasqyr në marrëdhëniet tona. Duket që për qenien njerëzore, marrëdhëniet kualitative, marrëdhëniet ku ne ndjejmë atë ngrohtësinë, ndjejmë atë pasqyrimin, atë kuptimin edhe pa folur, janë ato që në kohë janë faktor mbrojtës për çdo patologji. Pra, vjen të re që individët të cilët kanë humbur partnerin ose partneren, kanë, le të themi, një jetëgjatësi 7 vite më të shkurtër se individët të cilët kanë përjetuar një marrëdhënie të kënaqshme dhe të mbrojtur familjare ose afektive. Kështu që investimi tek marrëdhëniet është një investim afatgjatë. Nuk është si shtëpitë që ne blejmë aktualisht në Tiranë, dhe të cilat ndryshimi i tregut na vendos në pasiguri ose në siguri. Investimi tek vetja do të thotë që në momentin që unë bërë një zgjedhje afektive, unë kam kërkuar tek vetja ime të identifikohem me nevojën kryesore që kam. Kjo nuk do të thotë që ai personi është aty për të përmbushur nevojat, por është aty për të suportuar dhe për të mbrojtur dhe në një lloj mënyre sepse kemi nevojë të mbrohemi, po për të mbrojtur nga ndjesi ose kemi nevojë të mbrohemi. Apo jo, kemi gjithmonë nevojë të mbrohemi, të konfirmohemi, kemi gjitha këto. Sigurisht, por nuk dua të jap mesazhin e varësisë afektive, sepse kjo është një temë pastaj e jona shoqërore, ku tendenca jonë është të edukojmë drejt asaj që është varësia afektive. Çfarë dua të them me këtë? Një tipologji marrëdhënie simbiotike, ku ne humbim identitetin tonë, humbim dëshirat tona, nevojat tona, i lëm të gjitha me një, sepse jemi fejuar, jemi martuar dhe duhet të shikojmë të mirën e familjes. Ndërkohë pastaj kur familja krijohet dhe lindin fëmijët, ne nuk identifikohemi më me atë që kemi krijuar. Dhe kjo është toksike. Pse? Se pjesa më e madhe e personave, individëve nuk arrin dot pastaj që të dalin nga kjo gracka dhe fatkeqësisht fajsojnë anën tjetër që i ka induktuar në këtë mekanizëm. Por ajo që ne dim është që mekanizmat janë tonat, janë të gjitha tonat dhe të brëndshme. Mbrëmjen e vitit të ri do ta kalosh në shtëpi në Tiranë këtu? Atëherë, mbrëmjen e vitit të ri, duke qenë se jam një ish emigrante dhe të gjithë familjarët e mi i kam në Itali, jam vetëm me vajzën e bashortin këtu, mendojmë që t'i kalojmë, të bashkojmë të gjitha familjet dhe t'i kalojmë të gjithë bashkë në Itali.